Më shumë se 1 miliard njerëz jetojnë në varfëri dhe afërsisht gjysma e tyre ndodhen në vendet me konflikte. Sipas një raporti të fundit të Kombeve të Bashkuara, vendet në luftë përballen me nivele më të larta varfërie, duke treguar pabarazi të mëdha dhe vështirësi në aksesin ndaj ushqimit dhe ujit të pishëm. Kulumtimet në 112 vende treguan se konfliktet janë intensifikuar dhe janë bërë më të shpeshta në vitet e fundit, duke detyruar miliona njerëz të braktisin shtëpitë të tyre. Indeksi tregoi se rreth 534 milion fëmijë në moshën 18 vjeç po përjetojnë varfëri ekstreme, që përbën 27.9% të rinjve në mbar botën, krahasuar me 13.5% të rriturve. Vdekshmëria e fëmijëve në zonat konfliktuale ishte 8% në krahasim me 1.1% në vendet paqësore. Po ashtu 83.2% e njerëzve më të varfër në botë, sipas raportit, jetojnë në Afrikën subsahariane të Azinë Jugore. India ka numrin më të madh të individëve në varfëri ekstreme, me 234 milion nga 1.4 milion banor, e ndjekur nga Pakistani, Etiopia, Nigeria dhe Republika Demokratike e Kongos.